Teksa emergjenca energjetike vazhdon, Shqipëria kërkon të rrisë bashkëpunimin me Greqinë për të shkëmbyer energji. Për këtë qëllim, ministrja Belinda Balluku diskutoi me homologun e saj gjatë një vizite zyrtare në Athinë për të lidhur kontrata afatgjata mes dy vendeve. Këto kontrata, sipas ministres, do të garantojnë çmime më të përshtatshme të energjisë sesa ato me të cilat përballemi sot në tregun e lirë. Shqipëria dhe Greqia janë të lidhur ngushtësisht përmes një linje moderne të interkoneksionit, e cila mund të përdoret për depozituar energji në të dyja vendet tona ose për të krijuar kontrata shitje afatgjata, të cilat do të kenë një çmim shumë më të mirë nga ai i tregut. Balluku pati dhe një takim me ministrin grek të transportit me fokus projektet infrastrukturore që lidhin dy vendet. Do të firmosim një memorandum bashkëpunimi dhe mirëkuptimi për sa i përket projektit të përbashkët, një projekt i cili lidh dy shtetet tona përmes Hekurudhës. Asaj Hekurudhe që duhet ndërtohet nga Pogradeci deri në daljen e Jeropigjis. Folëm gjithashtu për projektin e madh ndër-europian të korridorit blu. Është dhe momenti ku shteti grek po nis pjesën e cila do të lidh autostradën Joniane, atë në pikën e daljes në Janin, me pikën kufitare të Kakavis. Ministria vlerësoi se këto projekte kanë ndikim në jetën e qytetarëve, prandaj është me rëndësi që të çohen përpara.